Lirdon Latifi është një nga elementët më të talentuar në skuadrën tonë përfaqësuese. Ishte lojtari i Skënderbeut së bashku me Eros Grezën. Ishin të pranishëm në konferencën e radhës për shtyp, duke përforcuar edhe më shumë gatishmërinë e tyre për fanellën kuqezi. Çdo sekond të karrierës time, domethënë e kam menduar që një ditë të jem edhe pjesë e kombëtarës. Normalisht çdo gjë që e bëj për të mirën time dhe për më amush synin trajnerit i cili shpresoj që të më jap ndonjë minutë. Normal, unë gjithmonë do të jem i gatshëm që çdo sekond ta jap për të mirën e kombëtarës. Për fat të keq nuk kam filluar asnjë ndeshje nga minuta e parë. Mirë po, kam zhvilluar dy ndeshje me Italinë dhe me Luksemburgun. Dhe kam, nuk e di tani sa kam arrit që t'ju mbush syrin e trenerëve. Mirë po, unë gjithmonë kam dhe maksimumin dhe tani pres që ndoshta të fillojë nga minuta e parë dhe ta tregoj vetëm. Për kombëtarën duhet luajmë çdo pozitë që trajneri na jep. Nuk është ndonjë problem që unë luaj edhe në sulmues ose me sfushuar mbas sulmuesit. Domethënë, më rëndësi është që të ndihmojmë kombëtarës dhe kombëtarja të bëjë mirë. Në lidhje me duelin dhe Liechtensteinit me sfushor 23 vjeçar dhe sulmuesi Osijekut, nuk e nënvlerësuan as pak skuadrën e drejtuar nga austriaku Rene Paurisch. Dy kombëtare, domethënë që ne do luajmë, janë shumë të rëndësishme, por spari është Liechtensteini sepse është do luajmë që të shtunën dhe mendoj që ajo duhet të jetë fokusimi jonë. Spari domethënë duhet mendojmë për ndeshjen me Liechtensteinin. Mendoj që është një ndeshje shumë e vështirë sepse të gjithë kanë në letër e kemi atë ndeshje të fituar, mirë po kemi parë kohë të fundit që gjitha kombëtarët, gjitha skuadrat po luajnë futboll të mirë. Pastaj mund, domethënë, pasi ta kalojmë provën, inshallah do marrim 3 pikët me këta. Pastaj do të koncentrohemi në Maqedoninë dhe do të tentojmë të njëjtën gjë 3 pikë. Skuadra jonë përfaqësuese po vjen përgatitet në kryeqytet për të zhvendosur një ditë përpara ndeshjes drejt Elbasanit, aty ku do të luhet përballja kundër Liechtensteinit.